Zonjat dhe zotrinë, do ndalemi në hapësirën e intervistës. Kam të ftuar zotin Ben Andoni, analist. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetur. Zoti Andoni, Albin Kurti tashmë është kryeministri i Kosovës. Kemi një marrëveshje midis LDK-s dhe vetëvendosjes për të bashkëqeverisur, por ju thoni që kjo bashkëqeverisje nuk shkon një mandat. Pse gjykoni kësaj? Në mënyrën se si u ndërtua, duke pasur parasysh dhe sfidat shumë të mëdha që ka, nga ana tjetër dhe malin e angazhimeve që ka marrë për sipër dhe mundësin për të realizuar, mendoj që shumë e vështirë. Shumë e vështirë edhe për situacionin në Kosovë. Duke pasur parasysh që nga brënda të dyja partit, të dyja strukturat kanë shumë probleme me styre, ndërmjet tyre, ju e dini që LDK-ja ka gati një luft të ndarë në tre kanale brënda, vetë mendosja është diçka më e mbledhur rreth kultit të Zotit Kurti, por gjithsesi nuk janë të themi struktura solide, parti në rastin e vetëvendosjes shumë e sprovuar, sepse është hera e parë që po merr. Dhe nga ana tjetër, duke shtuar dhe elementin kryesor që janë dy parti me ideologji të kundërta, dhe kjo pak a shumë do duket në me kalimin e kohëve, kur të filloi procesi ekonomik, do të thënë procesi i programit të implementohet në ekonomi, atëherë unë besoj se do fillojnë të duken shumë gjëra. Mendoj që mandatin do e kenë shumë të vështirë të shtynë deri në fund. Po, pse në Gjermani për shembull funksionojnë dy parti të kundërta, ndërkohë në Shqipëri funksionojnë Po flasim për dy sisteme demokratike krejt të kundërta. Atje ideologjitë janë të konsoliduara. Duke qenë të konsoliduara dhe programet bëhen gati të recetuara. Ndërsa po të ndiqni dje me kujtes shpalljen e programit të Zotit Kurti, flitesh vetëm në kohën e ardhme. Do të. Ndër fakt, në rasin e Kosovës, gjëja më e mirë dhe më e besueshme për njerëzit, do ishte nëse identifikohet problemi, si që është në ekonomi, parimi parash identifikohet, matet, dhe pasaj raportohet. A mund të bëjmë dakord që të gjitha palet politike në të gjitha trevat shqiptare identifikojnë shumë mirë problemin, por çështja është tek zgjidhja? Kam frikë që nuk e identifikojnë. Nuk e identifikojnë problemin? Sepse identifikimi mirë i problemit bën që edhe zgjidhja të jetë shumë afër. Problemi shumë i madh është ndërmjet shqiptarëve. Neve kuptohet shteti shqiptar është më organizuar, por me kulturë demokratike jo shumë të madhe, për shkak sepse kemi pas një pauzë nga, të themi, nga viti 39 në vitin 1989-90, kur filluan në ndryshimet, që partit shqiptare kanë një lloj të themi, që kanë një lloj veçorie që më shumë i lidh me antropologjin kulturore, në sensin që pushtetin e mendojnë si dominim individual, si dominim të themi grupazhesh. Ndërkohë që në rastin që ju e sollët me të drejtë në Gjermani, nuk vjen thjesht partia në fuqi, po si edhe përfaqësimin dhe grupet e interesit që përfaqësohen. Ajo që Weber e quan patrimonializëm. Absolutisht. Por do të ja ndalesh në një pikë tjetër. Blerim Reka në kabinet. Kemi një shqiptar të Maqedonisë, kandidat për president në Maqedoninë e Veriut, i cili shkon ministër, ishte herën e parë si ministër i jashtëm, tani është për Evropën. Si e shihni një lëvizje të tillë? Dukesh pak, të themi, nga ana e vetëvendosjes, një mënyrë për të shmangur vëmendjen, sepse Kosova, ju e dini, dhe vetëvendosja kishte mundësi të tjera për njeriu që duhet të jepte portofolin e jashtëm. Marrja një personazh i cili ju e dini me shumë të drejtë që pati probleme edhe në Maqedoni, se u bë kandidat të paktën në një zgjedhje ku mundësitë e tij ishin shumë të pakta dhe përfaqësimi ishte jo i drejtë mënyrë përfaqësimit të tij, tregon që përveç përvojës së tij nuk mund të importonte në Kosovë dhe rasti shqiptar. Ne kemi shumë individë të cilët mund të mbajnë dhe mund të përfaqësojnë shumë mirë portofolin e ministrit të jashtëm, qoftë dhe portofolin e ministrës së arsimit. Por neve kemi besuar sipas logjikës të Zotit Rama për të kryer një lloj diversioni, themi, ekzekutiv, për të krijuar që neve kemi mundësi, sepse jemi shqiptari, dhe më thënë, dhe mund të bëjmë lëvizje të tilla. Më dukesh e pa justifikuar,
t'jem me pak fjalë, ardhje e Zotit Reka. Ju përsërisë në Kosovë ka individ shumë të pregatitur, nërkohë është një brez i ri që ka ardhur, i cili përfaqëson interesat e Kosovës krejt më ndryshe nga enturazhi vjetër. Nuk e pse të importosh pak të njerës, gjithse i ka pasaportë kosovare, kuptohet. Zoti Andoni, ju më herët në 2017 keni shkruar një artikull ku ishit pro rikthimit të shërbimit detyrueshëm ushtarak. Mbeteni pro rikthimit të shërbimit detyrueshëm ushtarak? Si e shihni një lëvizje të ktill nga Albin Kurti? Unë duhet t'ju komplimentoja sepse jeni dhe djalë i ri, domethënë, në sensin që unë mendoja thjesht presi i ri, Z generation që është në anglisht, është një brez i cili po rritet me një lloj përqasje shumë tjetër, përsa i përket nevojave të jetës, përballjes me jetën dhe problematikave të tjera. Futja e shërbimit ushtarak nuk është një lloj ndëshkimi siç e mendonin diçka, ka pasur reagime aspak të mira, aspak dashamirëse, dhe të paktën edhe agresive në atë kohë kur bë shkrimi, por edukimi ushtarak është një lloj edukimi që të rrit dashurinë për Atdheun, të përgatit për veten, e përgatit individin për veten, por mbi të gjitha rrit vetien e një individi për mjedisin që rrethon. Çfarë sulm është që bën, komunist apo nazist, sepse shqiptarët vijnë shumë epitetin këto lloj rastesh. Kjo do bësh në rastin se do flisim për një problem antisemitizmi, po probleme që do më thënë që nga këto gjërat e rajonit, që nuk është mirë t'i përmendim, sepse diskursi këtu dhe narracionet që ndërtojnë... Po, pse, si pas gjykimit tuaj, kaluam nga një mendësi e një ushtrije të fort në kohën e komunizmit, kaluam në një mendësi që s'na duhet ushtria fare. Sepse, keni shumë të drejtë për pyetjen, ka një problem. Ju e dini që NATO, në proceset e antarësimit dhe pastaj në pjesën e integrimit në NATO, që është pjesa e pasi, është pjesë gojaj vështirë, ju e dini që një nga detyrat kryesore që Shqipëria dhe shumë vende nuk e plotësojnë dot, është ai 2% i GDP-së. Ndërkohë që ka dhe elementë të tjerë, sepse Amerika me kohë ka vite që ka lajmëruar që nuk mund mbaj barën e buxhetit NATO-s vetë, ndërkohë që Europa e ka shumë vështirë, sepse rreziku është u përball, është pa kilometra më tutje, është një nga fuqia dytë më e madhe e botës. Dhe ky kthimi i vetdijes për ushtrinë është atë që të shumë vende e mbajnë. Dhe realisht, vërtet, ka një, të themi, direktiv nga NATO për reduktimin e ushtrisë, për kthimin në ushtri profesionale. Po, po, ushtria profesionale nuk do thotë që ti mos militarizohesh, mos kesh armatim. Po, kjo gjet si element për të shpëtuar dhe për të liruar ushtrinë. Dhe në një farë mënyre, për të hequr nga buxheti një shifër parash që për mendimin tim do ndihmonte shumë, pra atë që ne nuk e bëjmë për edukimin, se edukimi nuk bëhet direkt thjesht me libra, po bëhet edhe nëpërmjet impaktit të masave që merr. Pra, ti do doja të ndalishim edhe një herë. Ju thoni që shërbimi detyrueshëm ushtarak do shtonte dashurinë ndaj Atdheut, pra patriotizmin. Edhe një është një ndër elementet. Një ndër elementet kryesor. Elementi i dytë është për ta përgatitur rinin me sfidat që përballen. Sepse nuk mund presësh gjithkohon nga eksporti. Greqia e ka të detyrueshëm. Më duket se Greqia e ka të detyrueshme. Greqia më duket se e ka. Do të ndalishim në një pikë tjetër. Albin Kurti tha se do të bëjmë padi për krime lufte, ose qeveria Kurti, se po flitemi Albini. Në gjykimin tuaj, a duhet ta ndjek Shqipëria në qoftë se bëhet një padi për krime lufte nga Kosova? Është padi e Kosovës. Po Shqipëria me anë të... Shqipëria mund ta mbështesim me mekanizmat e saj. Po kjo është një konflikt ndërmjet dy vendeve. Po Kosova kërkon reparacione. Njëhet si në kohën në të drejtën ndërkombëtare, kur ke njëje të tillë që kalon një shifër vendesh, dhe sidomos nga vende potenciale, ti ke të drejtë që ta shtrosh problemin në gjykatë ndërkombëtare. Dhe jo më kotë ju e dini që Serbia bëre autogolin e madhë, që kërkoj në gjykatën e të drejtave në Hagë, për mohimin e pavarësisë të Kosovës, për kthimin e pavarësisë të Kosovës dhe mori përgjigje negative. Në farë mënyre që nga i stadë, Kosova kaloi një nga halkat më të mëdha. Dhe duke u kthyer dhe një herë, Kosova e ka të drejtën për shkak dhe të aderimit në disa instanca. Ju e dini që Kosova merr pjesë në disa instanca ndërkombëtare që të shtrojë problematika të tilla.
por prap me të drejtën e argumentit tuaj, shumë e vështirë që realisht kjo akuzë të përmbushit të gjitha, të themi të gjitha elementet. Akoma nuk po zgjidhen problematika shumë e madhe ndërmjet Bosnjës dhe Serbisë. E vërtet. Me që ishim të e Blerim Reka, të doja ndaleshim në një pytje të fundit, se jemi në limitet e kohës. Si të duket situata e shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut? 2016, mos gabojmë, Rama i thriti në Tiranë për t'i unifikuar si faktor, tashmë jemi në prag zgjedhjesh, duhen edhe pak javë, si e shihni faktorin shqiptar? Tirana në disa momente ka luajtur rol jo të mirë, për kundrejt asaj pjesës e patronit, ose të pjesës adheot amë, do më thanë, që kishe të drejtën morale për të kumtuar diçka, nuk i është përgjigjur një element që do të thotë. Në Kosovë dhe në Maqedoni, Shqipëria duhet përfajsohesh me diplomat, individ të cilët përlishnin dhe qëndrimin e Shqipërisë. Gjë që Shqipëria në vitet e fundit nuk ka ndodhur. Nga ana tjetër, faktori politik në Maqedoni është një stat të tillë që ka të drejtë bashkë me komunitetet, të drejtën shtetë formuese. Dhe Shqipëria thjesht mund të këshilloj, por me ato problematika që ka Shqipëria, në vitet e fundit e ka humbur këtë koracën morale për ta bërë një gjë të tillë. Dhe nga ana tjetër, në Shqipëri nuk ka njerëz si të themi ideolog politik, për shkak siç ka qenë në Kosovë dikur, po ai nuk arriti dot të për fatin e keq të Kosovës u kishin Hoti, që është tash i maj e ideologjisë vetvendosjes, ose i ndjeri në Maqedoni, Arber Xhaferi, i cili kishte një vedi e njifte shumë mirë filozofinë politike shqiptare. Ne nuk kemi një individ që ti të besosh ose ti jetë personifikimi të drejtës të filozofisë politike shqiptare. Le të urojmë që të mos kemi vetëm një, por të kemi shumë atëherë. Faleminderit. Shumë individ të tillë. Zoti Andoni, ishte kënaqësi që ju kisha në studion e Ora Newsit. Faleminderit.